Në aktin normativ të buxhetit të rishikuar të vitit 2024 paraqitur në parlament, konstatohet se rritja e të ardhurave 27.3 miliard lek është vetëm si rezultat i rritjes së çmimeve. Po kështu, si rezultat i të ardhurave të njësive të veçërisjes vendore, si dhe të ardhurave jo tatimore. Së dyti, politika fiskale edhe me aktin normativ ka treguar se rritja e të ardhurave nuk ka ardhur nga përmirësimi i administrimit, por kryesisht nga rritja e jashtëzakonshme të çmimeve, nga rritja e të ardhurave të njësive të veçërisjes vendore, si dhe transferta e Bankës Shqipërisë. Anullimi i taksimit profesioneve të lira nga gjykata kushtetuese tregoi qartësi atë që Partia e Lirisë ka denoncuar, se politika fiskale e ndjekur nga qeveria mbetet e diferencuar dhe duke rritur barrën fiskale për bizneset e ndershme dhe profesionet e lira, dhe ndërkohë duke i dhënë lehtësira fiskale një grupi klientelist. Njëkohësisht, përndarja e ardhurave për 27.3 miliard lek vazhdon të ndjekë të njëjtin model, atë të rritjes së shpenzimeve operative dhe të atyre kapitale. Është rritur vetëm 0.3 miliard lek fondi i personelit. Janë ulur shpenzimet për interesat në 1.9 miliard lek. Janë rritur shpenzimet operative në 5 miliard lek. Shpenzimet për subvencionet kanë mbetur në vend. Janë ulur shpenzimet sociale në 0.2 miliard lek. Shpenzimet për fondet speciale për fshirë sigurime shoqërore kanë mbetur në vend. Janë rritur vetëm shpenzimet kapitale në 14.9 miliard lek, kuptohet për PPP-t dhe rrugët e Florinda. Në aktin normativ nuk ka rritje të shpenzimeve për pagat e personelit apo të shpenzimeve sociale krahasuar me buxhetin fillestar. Në aktin normativ nuk ka rritje të fondeve të personelit, duke qëndruar të pandryshuara krahasim me buxhetin fillestar të miratuar. Në aktin normativ nuk ka rritje të fondeve shtesë për rritjen e pensioneve krahasuar me buxhetin fillestar të miratuar. Fondi i planifikuar për vetëm 4.1 miliard lek në buxhetin fillestar është vetëm 2.3% rritje e fondit pensioneve. Kjo rritje nuk është e mjaftueshme as për të indeksuar indeksin e inflacionit të çmimeve të artikujve ushqimor në 9.4% në vitin 2023 dhe as për të përfituar nga rritja ekonomike e vitit 2023 në 3.4%. Në aktin normativ nuk ka rritje të shpenzimeve sociale krahasuar me buxhetin fillestar, përkundërzi, ka ulje. Në një kohë që kategoria e familjeve në ndihmë ekonomike dhe të papunësisë jetojnë në kushtet e varfërisë absolute. Përkundrazi, në aktin normativ ka rritje për shpenzimet korruptive operative, si dhe për shpenzimet kapitale, po prapë korruptive dhe vetëm klientelistë. Partia e Lirisë ka propozuar rritjen e pagave për të gjithë administratën pa diferencime, rritjen e pensioneve të gjitha kategorive, si dhe rritjen e gjitha përfitimeve sociale të gjitha kategorive në bazë të indeksit të inflacionit të artikujve ushqimor të vitit 2023 në 9.4%, si dhe të rritjes ekonomike reale në vitin 2023 në 3.4%. Si e komentoni, zoti Meta, urdrin e bektashinve, shtetë brenda shtetit, që sapo është nga zoti Rama? Grabici më i madh në këto 34 vite të pronave të bektashinve dhe të gjithë komuniteteve fetare në vendin tonë, hodhi i den për krimin e shtetit sovran të urdhit bektashi në prag të zgjedhjeve elektorale në mënyrë tërësisht të njanshme, të pa konsultuar, të pa qartë dhe në kundërshtim me frymën e kushtetutës që sanksionon se Republika e Shqipërisë është shtet unitar dhe i pandashëm. Kjo është një shashk, njëkohësisht për të larguar vëmendjen nga skandalet dhe aferat e tmerrshme korruptive, ku Edi Rama është përfshirë vetë, si dhe problemet shumë të rënda me të cilat përballet Shqipëria nga keqqeverisja e tij. Çdo përpjekje politike dhe diplomatike për të promovuar jo vetëm një nga vlerat tona kombëtare, që është toleranca e mrekullueshme ndërfetare, por edhe për ta identifikuar Shqipërinë si qendër mbotërore të bektashizmit, është e mirëpritur. Por kurse si, ajo jo vetëm nuk mund të keqpërdoret në funksion të agendave elektorale të momentit apo okulte, aq më tepër
kur nuk janë të konsultuara, të mirë strukturuara dhe kur rrezikojnë të kthehen në një precedent të rrezikshëm për rajonin ton, ku ende ngelojnë idet ogurzeza dhe fantazmat e ndryshimit të kufive, një nga nxitësit kryesor të cilave ka qenë dhe mbetet Edi Rama, me qëllim destabilizimin dhe cënimin e stabilitetit dhe paqes të arritur me aq shumë gjak dhe sakrifica. Edi Rama në 11 vite në pushtet ka dëshmuar me prova, dhe këtë e din shumë mirë të gjitha komunitetet fetare, se o etëm nuk i respekton, por është edhe shkelësi më i madh i lirive dhe drejta e të komunitetet fetare, si dhe grabitësi dhe tjetërsuesi më i madh i pronave të tyre, sidomos të atyre në zonat bregdetare edhe në zonat më të lakmueshme për të ashtuquajtur investitor strategjik të Tiranës. Keq përdorimi i fes bektashiane dhe çdo besimi tjetër për qëllime dhe nisma okulte është i papranueshëm. Bektashianët kanë qenë adetar nga më të shkëlqyerit në gjitha kohët. Bektashizmi dhe shqiptarizmi kanë qenë një dhe të pandar. Bektashit kanë qenë gjithmonë në krye të rilindjes së vërtet kombëtare, televizive për shlirim, pavarësi, e krim të shtetit shqiptar dhe kur nuk kanë luftuar për krimin e një shteti me bazë fetare, por për Shqiprinë. Deviza bektashiane, pa dhe nuk ka fe, është një manet që duhet të ruajmë si syt e ballit. Po kjo vlen për gjithë njerëzit të cilët vërtet edhe besojnë të dheu, edhe besojnë të fe dhe jo për një të pa fe, që është grabitësi më i madh në 34 vite në vend i pronave të komunitetit bektashi edhe të gjithë besimeve dhe komunitetet tjera fetare. Dhe me këtë rast dua të konfirmoj atë që u vendos edhe në konventën historike të 27 prillit Partisë Lirisë, se Partia e Lirisë me ardhjen pushtet brenda një viti do të kthej të gjithë pronat ose do t'i kompensoj të gjitha komunitetet fetare, sepse është një e drejt e cila u është mohuar qëllimisht vetëm për shkak të korrupsionit dhe të asgjë tjetër. Ashtu siç Ilir Meta, ku ishte kryeministër, i ktheu pronën ku është sot katedrala komunitetit ortodoks, ktheu pronën të komunitetit musliman në Fiere, kudo ku pati mundësinë, mbështeti të gjitha komunitetet fetare, është detyra e shtetit të angazhohemi seriozisht për të kthyer pronat dhe këtë të bëjë Edi Rama, i ka të gjitha mundësitë të ua kthejë pronat që tani, se këto idete e tjera të tij janë aventurat të cilat tashmë shqiptarët i dinë mirë. Dhe së dyti, mos harrojmë edhe diçka tjetër, se Shqipëria ka vetëm një kushtetutë, por ka edhe një proces të pakthyeshëm të integrimit të Evropian. Faleminderit.